E më mire, qa bën jo? Ora 000. U plak i shoku im sot. Kapi prefiksin 3. E mo? Edhe 70 e tjera o shok. Iga, na i u mosha. Robs. Po si qa, si qa tibja e feston dit lindjen me mu. Qa po bën jo? E morim besa ta shi e uroj për dit lindjen. Pjeti! Qa bën jo? Ora 000. U plak i shoku im sot. Kapi prefiksin 3. E mo? Edhe 70 e tjera o shok. Iga, na i u mosha. Robs. Po si qa, si qa tibja e feston dit lindjen me mu. Qa po bën jo? E morim besa ta shi e uroj për dit lindjen. Pjeti!